Dy shtetas janë arestuar nga policia e shkodrës në stacionin e policisë kufitare dhe migracionit në Muriçan. Si pas njoftimit të policisë e shkodrës, bët me dies është bërë arestimin flagrant si shtetasve. Paskalis Papadopovullus, 28 vjeqë banuës në Selanik, Vasileos Kumaris, 32 vjeqë, banuës po në Selanik të Greqis. Arestimi këtyre shtetasve është bërë pas i gjatë kontrolët të ushtruar në dalit Republikës së Shqipërisë, Me automjetin tip Ford Fiesta me targa të Greqis me drejtues shtetasin Papadopoulos janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 534 copë bizhu ndryshme, 36 ikonat masive të ndryshme dhe një ordore. Këto mallra rezultojnë të pa deklaruara në organet doganore, të cilat po i transportonin drejt malit të zi nga ana e policisë. Materialet tashmë i kanë kaluar prokurorisë rreth gjyqësor të Shkodrës për veprën penale të kontrabandës me mallra të tjera parashikuar nga neni 174 i Kodit Penal